Për të dytin vit me radh, Komuna Ulqinit dhe Organizata Turistike Ulqinit për gjatë dy javëve do të organizojnë manifestimin Sfit December me rastin e festave të fundvitit. Në një konferencë për shtyp, me rastin e manifestimeve gjatë muajit nëntor dhe dhjetor, kryetari Komunës Ulqinit Omer Bajraktari dhe drejtori Organizatës Turistike të Ulqinit, Qazim Hoxhiq, dhanë më shumë detaje mbi manifestimin Sfit December, por edhe për mondialin e miqësisë në Ulqin. Tashmë me vjen mirë që është bërë edhe tradicionale, e kemi quajtur Sfit December, dhe më thanë do të mbahet e dyta herë, do të ketë një program shumë të begat dhe kjo është një arritje shumë e madhe për ne si Komunë e Ulqinit, e cila kryesisht e bën financimin e këtij manifestimi dhe organizata turistike që poshtu bën financimin dhe e bën organizimin kyç të këtij manifestimi. Tashmë për Komunën e Ulqinit mund të themë se edhe ditët e dimrit apo muajt e dimrit nuk janë siç thojmë ne në gjuhë popullore të mërzitshëm, do të thonë janë ditë ku do të ketë aktivitete të shumta, do të ketë manifestime, do të ketë edhe ditë të cilët janë të dedikuara më të rive, fëmijëve, shkollave, por edhe do të ketë net me yje muzikore të ndryshëm nga rajoni, si në gjuhën shqipe ashtu edhe në gjuhën malazeze, dhe kjo mendoj se është një risi shumë e mirë e cila në Komunën e Ulqinit e gjallëron edhe në muajt e dimrit, sepse e dim edhe turizmi tashmë nuk është vetëm i koncentruar në muajt e verës, por po tentojmë me kësi lloj investimesh edhe manifestimesh turizmin ta kthejmë sa da që, pak që mundemi edhe në muajt e dimrit. Gjatë ditëve në vijim, Ulqini do të bëhet kryeqyteti i sportit i gjithë ish Jugosllavisë dhe qëllimi është që përmes saj të promovohet qyteti. Përveç kësaj, mbi 50 mediume të ndryshme, ndër ato dhe disa lider të medjave sportive në rajon, si Arena Sport dhe Sport Club, do të përcjellin ngjarjen. Po ashtu, si që dini, në ditët e ardhshme do të jetë edhe një manifestim sportiv, i cili do të filloj të dielën, ka të baj me një manifestim jashtëzakonisht të madh me përmasa rajonale, ku do të marrin pjesë mbi 300 sportist, apo veteran sporteve të ndryshëm, dhe mbi apo afro 50 medjave më të rëndësishëm të rajonit, dhe kjo qartësi tregon për një manifestim i cili ka dimensione shumë të mëdha dhe i bën një marketing jashtëzakonisht të madh Komunës së Ulqinit, si në sferën e turizmit, ashtu edhe në sferën e sportit, ku ne si komunë, po ashtu edhe në sport, jemi të i ba duke bërë investime jashtëzakonisht të mëdha dhe klubet sportive gjenden në një gjendje jashtëzakonisht të mirë. Vëmendje madhe u kushtua manifestimit Sfit December, i cili do të fillojë nga data 21 dhjetore deri me 7 janar të vitit ardhshëm. Emrat të shquar të muzikës nga vendi dhe rajoni do të jenë prezent në pazarin e vitit të ri në plazhin e vogël. Mendoj se i adolën vitin e kaluar dhe mendoj se do të vazhdojmë në atë nivel normalisht duke e përmbushur edhe më tepër çdo vit. Në këtë vit, para se të kaloj tek programi që do të shpalosim që të gjithë ju e keni para vetit, do thotë më duhet ceki që mund të themi kështu mbas një sezone turistike mjaft të suksesshme me të cilin jemi shumë të kënaqur dhe kemi arritur rezultate të mira, na gëzon fakti që edhe kemi patur mundësinë edhe këtë vit të organizojmë një vit të ri apo një Sfit December apo një bazar të tillë i cili do të zgjas gjithë këto ditë që janë të parapara prej me datën 21 dhjetor deri me datën 7 janar. Normalisht, si që tha dhe kryetari, e gjithë kjo që kemi sot para vetit, e gjithë kjo manifestim së bashku me Komunën e Ulqinit apo pa Komunën e Ulqinit, që më shfrytëzoj momentin të përshëndes edhe të falenderoj kryetarin dhe të gjithë stafin që na mundësuan që këtë manifestim të realizojmë dhe vazhdojmë në të ardhmen po ashtu me manifestime të ndryshme. Sa i përket programit, ne jemi munduar dhe kemi përgatitur një program të cilën nuk është edhe aq e lehtë të ballafaqosh dhe të përmbushësh të gjithë zhandret më përpara të muzikës, të llojit të muzikës dhe të ballafaqosh, do thot, edhe dy gjuhësinë.
kemi arritur të balansojmë dhe të përmbushim të gjithë këto data, duke filluar nga muzika e popit, nga muzika e rockut, nga muzika tradicionale qytetare, nga muzika shqiptare, nga muzika malazeze, tradicionale, etjere, etjere. Këtu edhe normalisht nuk i kemi harruar dhe voglushët tonë tanë, të cilët po ashtu edhe ato do të kenë programin e tyre, në hapjen e tyre, si që kemi quajtur edhe hapjen e madhe, me datën 21, ku do të kemi disa surprizat të voglët të cilat do t'i lë që atë ditë që fillojmë që nga ora 6 manifestimi dhe normalisht për çdo datë që është e parapar, që e keni para vetit, në ditët e vijumuna do të merrni të gjitha informatat, do të paralajmërohen se cila datë e posaçme, sepse është shumë e vështirë dhe shumë e vogël kjo letër ku mund t'i përfshijmë të gjitha ato aktivitete dhe i kemi dhënë vetëm me emra të shkurta të atyre personave që do të marrin pjesë. Nëse e fillojmë, do të thotë me datën 21, kemi një këngëtar të mirënjohur nga Kosova që është Ylli Limani dhe normalisht çdo këngëtarit i kemi bashkangjitur një këngëtar tjetër lokalist të cilat i kemi ne dhe janë shumë të sukseshëm. Kemi kombinuar, si që thash edhe më herë, nga muzika elektronike, nga rockun, nga jazzi, nga tradicionalja e të gjitha. Endri e Stefi janë, të themi kështu, dy vëllezër nga që janë për momentin, të themi kështu, në sfidën shqiptare, mund të themi për këngët e vjetra korçare, janë personat për momentin më të njohur në regionin, të themi, ku flitet Shqip. Është grupi SARS me datën 23, është një grup i cili është, të themi kështu, si që quajmë në region, do është një pop yll i një bendit ku përbëhet nga 7 vetë dhe ato bëjnë zhandre të ndryshme të muzikës jazz, po realisht me tepër në popin e jo të hershëm, por të vonshëm, të themi kështu. Atëherë, me datën 24, përveç që kemi në plazhin e vogël lokalist që janë Aina dhe Andi, janë bendi i tyre, do të thotë edhe DJ të ndryshëm, kemi edhe natën e të muzikës klasike në qendrën për kulturë. Në datën 25, kemi po ashtu në qendrën për kulturë, kemi natën e baletit që do tjetë nga shkolla e muzikës Sulqini, ku po ashtu do të matë në qendrë për kulturë dhe pas asaj në kohët me të vonshme është Ivana Rock Trio, të themi një bend mjafti njohur këtu në Maltezi dhe një DJ i cili do të përcjell, do të thotë atë natë. Datën 26 e kemi lënë të gjithë me muzikën elektronike, ku marim pjesë do të thotë DJ për momentin me njohur në regionin shqiptar që është DJ Kull dhe Adisha, kurse Goran Starčević është një DJ nga Serbia i cili po merë hovin më të madhë të muzikës elektronike në region. Me datën 27 kthehemi tek një, të themi kështu, një band që është shumë i suksesshëm nga Kosova, është Drena Bazi, ku me grupin e ti rrëth 5 veta që vinë dhe do të performojnë atë natë. Tropico Band, do shta mëse i njohur, një band nga Serbia, ku do të na performojnë atë natë, normalisht duke u përfshirë edhe Kristina Dragović me Duo Ekspresivo, që është një grup nga Ulqini dhe është në shumë i mirë njohur. Me datën 29, i kemi përshtatur muzikës, të themi kështu tradicionale, apo muzikës shkodrane, të themi kështu ndoshta më tepër, ku do të marrin pjesë, do thot Bujar Qamili, është Angela Peristeli, që është një këngëtare për momentin, të themi, të muzikës tradicionale, me një hov shumë të madh në Shqipëri, dhe normalisht tek zona Salaj, si që kemi thënë, që çdo bendi dhe çdo muzikës do është dhani, çdo natë do të marrë pjesë edhe një bend nga Ulqini. Është Alban Skenderaj, i cili, të themi kështu, me muzikën e tij dhe me njohurinë e tij ka bërë një famë të madhe në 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 në
në popullin shqiptar dhe normalisht se jemi të sigurt që do të kemi një sukses dhe një famë të madhe të tij këtu. Është Erandeli, është me datën 1, do të thot pas 31-shit natës, është Erandeli Bohova, është një këngëtare shqiptare nga Shqipëria, të cilën me siguri të gjithë kemi ndëgjuar, vjen me bendin e saj dhe para saj do të marr pjesë grupi Lanterna nga Podgorica me këngë tradicionale malazeze, boshnjake apo sevdalink që shë i quaj. Pastaj me datën 2 kemi DJ, muzikë elektronike, dhe me datën 3 po ashtu muzikë elektronike, ku me datën 4 për sëri do të marë pjesë Xhaner Ganeshi, është një band i njohur apo një këngëtar i njohur në Kosovë, dhe normalisht Cani Lazo, e cili është nga qyteti jonë. Pastaj me datën 5 vazhdojmë po ashtu me muzikë elektronike, ku bëjnë pjesë DJ edhe nga Ulqini, edhe nga Shqipëria. Edis Agic është këngëtari i cili me datën 6 do të performojnë, ku do të shoqërojë Miloš Dragović, këngëtari i njohur nga Ulqini, dhe me natën e fundit apo me 7 janar, të themi kështu, do ta përmbyllim me një këngëtare të mirë njohur në region, që është Gjella Ramović. Kjo është, të themi kështu, një, e kam, ndoshta pak e kam zgjatur, por se thjesht deshta pak ti jap edhe disa kështu. Jemi munduar edhe njëherë e them që Ulqini është destinacion i cili gjithnjë ka të bëjë, dhe jemi përshtatur me statistikën tonë, me të gjithë personat, se kush janë ata që na vinë, nga cilat vende vinë më tepër, dhe e të themi kështu e shijojnë Ulqinin. Përveç kësaj, më duhet po ashtu edhe të përmendi që kemi organizuar dhe road showin, ku për momentin nesër do të fillojmë me Tiranën, ku do të kemi një prezantim edhe në Tiranë, pastaj të shtunën jemi në Prishtinë, pastaj të hënën jemi në Sarajevë dhe në Novi Sad, pastaj jemi në Novi Sad, jemi në Panairin e Librit dhe në Beograd, po ashtu me promovimin e këti manifestimin që do të besojmë se do të këndë një sukses të atil apo një sukses të vjeqëm edhe më të maset të vjeqëm. Kostoja manifestimit svit december arrin bi 100.000 euro. 70.000 janë parapar nga Komuna Ulqinit dhe 20.000 janë parapar nga organizata turistike. Do të thotë komplet të parapara janë 110.000 euro për këtë manifestim. Do të thotë janë 9 shtëpiza, nga të cilat 9 shtëpiza, 3 nga ato do të jenë të parapara për ushqim dhe 6 të tjerat do të jenë për pije, të themi kështu, për pije dhe për ëmbëlsirat. Kurse konkursi është hapur 3 ditë para dhe do të mbyllet ndoshta edhe 7 ditë apo 6 ditë, nuk e di tamam, do të thonë në sajtin tonë të organizatës turistike, po ashtu në portalin janë paraqitur këto konkurse, dhe normalisht kjo është një situatë si e vitit të kaluar. Kemi menduar që të kemi edhe më tepër, por se vendi nuk e lejon atë, dhe kjo është, do të thotë, shtëpizat e vjetme të cilat i kemi pas, do të jenë poshtë për sërinë të njajten. Efekti ekonomik dhe efekti turistik i këtyre manifestimeve, cilën ne jemi duke bërë, që kemi fillu vitin e kaluar, por edhe cilin pa vazhdojmë, kemi filluar edhe me shportën e vjeshtës, e cilë ka sen ka një jep rezultat shumë të madh në turizmin të Ulqinit. Ne e para herë këtë vit do të kemi në funksion dy hotelet më të mdhenjë në komunën tonë, hoteli Karisma apo Azul Beach dhe hoteli Otran, ta do të punojnë gjithë dimrin, dhe kjo është një sinjal shumë i rëndësishëm për ekonominë tonë dhe turizmin tonë, dhe kjo të tregonë se Ulqini është në një udhë të mirë të zhvillimit të saj. Normalisht edhe këta manifestime të cilat ne i bëmë, edhe kjo ka ndihmës edhe për ato që të kenë kapacitetet të mbushura gjatë tyre muajve, dhe mendoj se edhe me investimet të cilat janë të paralajmëruara në sferën e turizmit, të cilat duhet të fillojnë shumë shpejt, sidomos një apo dy duhet të fillojnë shumë shpejt, mendoj se Ulqini ngadalë po kthehet aty ku meriton të jetë, dhe po kthehet në atë fazë që të funksionoj 365 ditë, dhe ajo mendoj është një sinjal shumë i rëndësishëm për gjithë qytetarët tonë. Pritet që Ulqini gjatë këtij fundviti të gjallërohet më shumë se asnjëherë.